Poezia e Konstantin Petro Kavafit e munguar për lexuesin shqiptar vjen sot me gjithë madhështinë dhe veçantinë e saj, me ritmin e një bisede të qetë rrëfimtare, me fjalën e tij të ndriçuar dhe lirizmin e tij filozofik, me vargun që sjell përplasjen e botës së vrullshme dhe të pasur ndjesore brenda mureve me botën e rëndomt jashtë tyre, përmes penës së guzimshme dhe përkushtimin e përkthyeses Marila Stepallari, pas një pune të gjatë dhe serioze për të përcjellë forcën dhe shpirtin e shkrimeve të këtij apustulli mistik të letrave elene. Me mbështetjen financiare të konsullatës greke në Korçë, poezitë e Kavafit ju dhuruan bazën e ndjeshme lexuesve korçar. Në një mjedis të ngrohtë ku nuk mungohen miqtë dhe të ftuarit, dashamirës së letrave, poezitë e Kavafit në interpretimin e aktores Amira Kita ishin dhe përshëndetja më e bukur e kësaj ceremonie. Teksa nisë shpërlitak, të urosh që rruga jetë qartë. Flotave tua, flot tia. Le sprigonë dhe të shokët, mos e idoni me tërbuar, aprik mos i kimi. Do t'ju në rrugë s'ke për të gjetur kur më, nëse mendimi t'i lartë, nëse i veçantë emocion, të brek trupin dhe shpirtin. Por le t'i lëm fjalën të ftuarve dhe të ndjekim vlerësimet e tyre për ta. Faleminderit Marina që e solli tek ne lexuesit të gjallë Kavafit në poezitë e tij mrekullisht të ndjera. Të gjallë në shkrimet kritike dhe estetike, të gjallë në jetën e tij të trazuar deri në lidhjen ekstreme. Ti interpretosh një poezi Kavafit, ty është në strukturën e vargut të tij, pretendoj të nxjerrësh materialin e shmuar që përmban çdo kontekst, është më se e vështirë. U mendoj se ka qenë vështirësia më e madhe të përkushtimit të plot nga ana e saj. Jam shumë me fat që marr në dorë një vepër të tillë, të çliruar nga vargoj morali të përgjithshëm, etike të përgjithshme, një poezi që i flet drejt për së drejti lexuesit, që i flet një plaku, që i flet një të riu, që i flet një pushtetari, që i flet çdo njeriu. Nuk ka munguar as falënderimi dhe vlerësimi për këtë libër me shumë vlera për sot dhe për brezat që vinë, edhe nga prefekti i Korçës Andrea Mano, kryetari i Këshillit të Qarkut Ilia Milo dhe kryetari i Bashkisë Niko Peleshi. Guximi jot, dëshira jote për të bërë gjithmonë më të vështira dhe më të mirat, njohja e shkëlqyer e gjuhës greke dhe asaj angleze, të kanë bërë që ti sot, gjithë dashurinë që Kavafi përcjell në vargjet e tij, gjithë ndjeshmërinë e tij, gjithë atë çiltërsi që ai do t'i jap, na e ke sjell midis nesh dhe unë për të falenderoj sinqerisht. Nuk është e lehtë të bësh poezi. Por akoma më e vështirë është të thurësh me pak vargje një poezi kuptim plot. Dhe përsëri është tepër e vështirë, por të dhëmë kuptim në një gjuhë tjetër, poezisë të thurur në gjuhën bazë. Dhe këtë gjë e ke bërë me një mesëri të veçantë. I e kuptim plote dhe ke gjetur zgjidhjen për të rimuar vargjet. Ke shprehur mendimin e plot duke ruajtur vlerat e Kavafit. Dua të inkurajoj me gjithë sinqeritetin tim të vazhdosh jo vetëm kontributin tënd intelektual në këtë fushë, por edhe të vazhdosh në përpjekjet e tua për një shoqëri jo konformiste. Një punë e gjatë e përkthyeses Stepallari dhe redaktores Tabaku, pro dashuri, përkushtim, guzim dhe dëshirë, për të bërë më të mirën për të kolos të poezisë botrore që vitet vetëm i rritin madhështinë. Me Kavafin jam njohur për të parë në vitin e parë studentor në Athinë, kur në prill të 94-s aktivizohesh, bëhesh një aktivitet për Kavafin 3 ditor, dhe për të parë dëgjova genialitetin e këtij korifei të letrave elene, dhe për të parë atje lexova disa poezi. Në 94 ishte startimi për të bërë tek unë Konstantin Petro Kavafi njeriu më i dashur për sa i përket poezisë. Mos më mbetet gjë tjetër, veç të kem mendjen e kthjellët, po vetëm atë guximin për të mos i thënë vetes i jep mendimin kritik për të. Ca gjëra s'na takojnë as ti themi, as ti kemi edhe as ti bëjmë. Janë mendimet e mia, në fund fare, po gjithçka që e përmbyllur. Ca kumbete caktojmë dhe hapat si t'i hedhim koana i mëson. Ajo kohë që na shtyn përpara me duart tona për të na çuar drejt fundit, ku gjithkush arrin. Rëndësi ka se si arrim atje, prej nga kthim kur s'ka.
Mjafton të kesh dëshirë të lexosh krijimtarinë e Kavafit deri në fund për ta bërë jetën më të mirë. Arti i tij poetik është e vetmi antidot që synon zbulimin e së bukurës në luftë me çdo fuqi të kohës. Poezia e tij zbut plagët e jetës, kështu do nënvizonte për të poeti Vangjur Ziko. Le të jetë kjo një ftesë për t'i bërë poezitë e Kavafit pjesë të jetës sonë.